Të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio dhe është koha tani për mysafirin e dyt, pra pas shëndresës që kemi. Kemi mysafirin e ftuar, zotri Fitim Uka. Tema të cilën do ta diskutojmë është provimi i librit Shkrimi akademik për shkenca sociale dhe shëndetësore. Nëse do të bëhet promovimi dhe ne kemi fatin që e kemi librin e parë që ka dalë nga shtypi pranë duart tona. Mirëserdhe Fitim. Mirë se ju gjeta, faleminderit për faleminderit edhe për librin që ke dhuruar për emisionin tonë. Knatësia ime. Faleminderit edhe njërë nga ju. Doja edhe juve të ju uroj dhe ju dëshiroj në shta shumë suksese. Faleminderit. Kur jemi të këshkrimi akademik, në lënë të kuptojmë që me siguri përmbajtja du të jetë shumë përmbajtësor këj liber dhe ju ka marrë edhe shumë kohë të punani. Cila ka qenë arsyeja që të kashty të bësh një shkrim akademik për shkencë sociale dhe shëndetësore? Po është e vërtet që njën nga arsyet kryesore që më kashty në krimin e një librit të tilë, ka qenë mungesa në base e librave të tilë të këti formati në gjuhën Shqipe. Në gjuhën Angleze dhe në gjuhë të tjera të huaja, librat e shkrimave akademike ka me bëllëk, realisht janë kryu edhe manualet të cilat i përfatsojnë strikt regullat e shkrimit akademik. Si do qoftë në gjuhën Shqipe, librat të tilë me qasje praktike kanë munguar deri më tash. Edhe studentët dhe profesionistët shëndetësor kanë pas vështirësi në hartimin e shkrimeve të tyre akademike. Kësisoj, unë e konsideroj si një lloj kontributi modest për shkencat sociale dhe shëndetësore një libër të tilë. Konsideroj që kjo është një nisme mbarë, sepse nuk është e udhës që unë të flasë për librin edhe t'japë vlerësimet e mija për punën të cilën e kam realizu. Mirë po mendoj që mes mungesës e librave edhe një libri fillestar, një drafti të parë, është më mirë të kemi një draft parë se sa më së të kemi farë. Kështu që unë jam përpjek që të sjellë një libër i cili shërben si drafti parë për studiusit e shkencave sociale dhe shëndetësore, pastaj pres që libri do të ngjallë debat, edhe kësisoj do të ju mundësoj profesionistëve shëndetësor të tjerë që të merren më intenzivisht me shkrimin akademik dhe të nxjerrin në pa edhe librat e tjerë dhe botimet e tjera që e plotësojnë këtë libër dhe mandej e bëjnë edhe më të lehtë punën e studiusve, punën e studentëve. Ju ka munguar edhe juve gjatë studimeve një libër i tillë dhe ju ka qenë njëra nga shtytjet kjo? Realisht po, ka mungesë të teksteve të tilla. Duke qenë se tash jam edhe vetë mësimdhënës, arsyeja kryesore apo argumenti kryesor që e zgjedhim kur flasim me studentët për mungesën e literaturës është t'ju themi që duhet mësoni gjuhën angleze, sepse në momentin që keni mësuar gjuhën angleze, pastaj literatura nuk mungon. Sidoqoftë në gjuhën shqipe ka pas mungesë të literaturës për shkrimin akademik. As më tepër që shkrimi akademik ka evoluar, do thotë sot njohim stile të reja të shkrimit akademik, njohim forma të reja të raportimit, ka ndryshuar disa prej rregullave të shkrimit akademik, edhe unë jam përpjek që trendet e fundit të shkrimit akademik ti përmbledh në këtë libër, edhe kësisoj ta plotësoj atë bështllëk që më ka mungu mu edhe të përpiqem të ndihmoj studentëve edhe profesionistëve shëndetësorë. Dhe sa kohë ka marrë në fakt me keni një konsultuar, cilat kanë qenë ato hulumtime që keni bërë për të dalë në panjë e libri ti? Realisht prej kohës që unë jam këthy prej studimeve në Gjermani, intenzivisht jam marrë me krimin e një libri të tilë, po flasim për një periud kohore gati një vjeqare e gjysëm. Fillimisht kam përmbledh materialet ma të rëndësishme në fushën e shkrimit akademik nga gjuha angleze. I kam shqyrtuar ato e analizuar deri në detaj, e pastaj jam përpjekur që mbi bazën e tyre të formësoj edhe një pikpamje tjetër për shkrimin akademik. Edhe unë ato i sjell të gërshetuara në libër, pra përpiqem që në mënyrën më objektive të mundshme të transmetoj tek studentët e shkencave sociale dhe shëndetësore modelet më të mira të shkrimit akademik, të cilat nuk i kam shpikur unë, po të cilat janë të gatshme në gjuhën angleze dhe në gjuhët e tjera. Ky rrugëtim i këtij libri do të ishte i pamundshëm pa mbështetjen e institucionit arsimit lart që Apheimer që ka zgjedhë të mbështesë dhe të botoj një libër të tillë dhe me këtë libër nis kësaj edhe një cikël i ri i botimeve që do ta pasoj këtë botim pra nga ana e institucionit arsimit lart që Apheimer.
ndërka që i detyrohem një falenderim të veçantë edhe atyre që kanë shkruar recension për librin, profesor Lulë Rogës, një profesor shumë i nderuar, profesor Dashamir Bërxullit, edhe gjithashtu drejtorit që Alzheimer-er, zotit Petrit Beqiri. Po libri nuk do të ishte i tillë në mungesë të mbështetjes nga kolegët, kolegët e mi të cilët studiojnë shkenca sociale dhe shëndetësore, janë mësimdhënës të psikologjisë, logopedisë, apo të infermierisë, e shkencave të tjera shëndetësore, kanë dhënë kontributin e tyre duke më ofruar këshillat, po dhe duke bërë një redaktim të librit. Andaj, unë ju detyruam prapë mirë njohje dhe Anisa Hasanit, Naime Brajshorit, Bujar Galopenit, Pesnik Pecit, gjitha tyre që kanë dhënë kontributin e tyre në këtë liber, edhe ka marë këtë format të cilin e ka sëtë. Dhe kush mund të shërbejt me këtë liber? Cila mosh, cilat fakultete, cilat drejtime? Kuptaj, realisht, libri është ndonë në disa kapituj, edhe përbesoj që mund t'ju shërbej edhe në zënësve të shkollave të mesme, sepse në vazhdimësi në zënësit e shkollave të mesme balafaqohen me kërkesat të tila si të shkruajmë një esej, apo të bëjmë një raport shkurtër, dhe unë provoj që t'japë disa sqarime për mënyrën të shkruarit të esejve dhe raporteve të ndryshme. Pastaj, populacioni kryesor cilit i drejtohet ky libër janë studentët. Dhe në prej kësaj perspektive, unë jam përpjek që të sjellë gjitha informacionet e duhura që një student të ofrojë edhe kontributin e tij shkencor. Pra, fillimisht flasë për paragrafet, e mënyrën se si duhet ndërtuar paragrafet, për të kaluar tek eset, pastaj detyrat e tjera që i ndjekin student gjatë kurseve të ndryshme, si që janë punimet seminarike, prezentimet e ndryshme, e deri tek ajo që është ma kryesorja artikujt shkencor. E në këtë pikë mendoj që libri mundet me ju kontribu edhe profesionistëve të tjerë të cilët i kanë paru studimet edhe janë kërkim të një karriere profesionale akademike, sepse ajo që farë, unë jam përpjekur të bëjnë libër është që të ofroj disa skema të shkrimeve akademike të artikujve shkencor të cilat nëse për cilën me përpikri mund të garantojnë publikime shkencorë në revistat të ndryshme. Kështu që them që targeti nuk është edhe aq i ngushtë, pra mund shërbehen edhe nxënësit e shkollave të mesme, të gjitha profileve, po gjithashtu edhe studentët edhe profesionistët të cilët janë në fillimet e karierës tyre profesionale. Po, nesër do të kesh zyrtarisht promovimin e librit dhe me siguri ke bërë të gjitha përgatitjet, ku do tjetë, qëfar ore do të vinë ata të cilët do të kenë ftesën në rastin të jenë në këtë promovim? Si që dhatë dhe ju, nesër do tjetë pra dita e promovimit, ne kemi zgjedhur që ajo të mbohat prej orës 5, në mbrëmja atëherë kur përfundojnë zakonisht orarët zyrtare të punës. Për disa fillojnë. Për disa dhe mund të fillojnë në rastin tuj. Dhe ndjej ke qardje për faktin që nuk dhe tjeni njësër aty, si do qoftë ju e siguru të libri. Po, e sigurova, ajo është të rëndësishme. Për të tjerët pra, është prej orës 5 në hotelin Grand, këtu në Prishtin, edhe presë që të ketë profesionist të shkencave sociale dhe shëndetsore, po mbi gjitha dhe student, dashamirës të librit, dhe studius të rinjë të cilët dëshirojnë që me avancu karjerën e ty në profesionale. A është ta që vështirë sa edhe bëjnë për të qitë në panjë liber të tilë, fitim, nështë edhe profesionistët e tjerë, këshë mundur të abënën për t'ju aletësuar edhe studentëve dhe të tjerëve? Vetë pytja ju i më bënë me ndje një loj përgjëtsie dhe me mendu dyherë përgjigjën time. Realisht nëse e kam parasysh sfidën në për cilën kam kalu deri në realizimin e këti libri, mund të them që është kogja e vështirë, ma dje ma e vështirë se sa ndo e reprezentohet, si do qoftë nuk duhet të shojmë vetëm sfidat edhe sakrificat, po duhet të shiojmë edhe rezultatin në fund. Edhe tash kur e kam libri nduar, po besoj edhe nesër kur do të bëhet promovimi, besoj që ja vlen bara që ranë edhe në fund fare shpërblimit cilin do të marë nga ky liber, nga fakti që është botuar dhe do t'ju ndihmoj profesionistëve shëndetësor dhe atyre të shkencave sociale, më bënd të ndihem i lumtur edhe kësisoj motivuar që të punoj edhe në librat e tjera, sepse vërtet ka mungesë të librave të tilë edhe
Pastaj më këtë i fajsojmë studentët tonë pëse nuk kanë shkathësit apo një urit e duhuna në fushat të ndryshme, për deri sa nesim si mdhanë si ligjërus nuk kemi në gjendje që t'ju ofrojmë literaturën e duhur. Po, ku do t'a gjemi librin? Librin do t'kenë mundësi që t'a gjenë të gjitha ta të cilet vinë nesër në hotelin Grand në Prishtinë, pastaj është botu si që Apheimera që do t'merë përgjithsinë është përndarjes. Cili do t'jetë çmimi se ju interesën të njëtë? Çmimi që është vendosë është 10 euro për liber, me qenë se edhe shtypje edhe formati i librit është më unik, po mendoj... Është edhe shumë kualitete... është edhe voluminos, po gjithashtu edhe janë përdorë gjitha në gjyrat. Kjo për faktin se unë si psikolog jam përpjek që të sjell një liber i cili nuk duhet jetë vërtet mik për lexuesin dhe jo thjesht një liber më shumë në raftet e tyre. Edhe që jam përpjek edhe në përmjet ngjyrave të cilat i kam kërkuar, apo edhe në përmjet dizajnit që me mjeshtri e ka realizuar Agon Ferizi, të kërkoj prej lexuesve që të ofrohen me te edhe të shohin këtë si një mik të pandashëm në kuptimin asaj që ta lexojnë, ta përqendrojnë shumë lehtë vëmendjen në përmbajtjen e librit. Kështu që ngjyrat të cilat janë përdorë, shembujt, ilustrimet, gjitha e bëjnë të tillë që të jetë mbase i shtrenjt pakës për xhepin e studentëve, po nëse kursehen disa të holla prej kafeve të shumë të cilat ata i pinë, besoj që është i përballush. Po, edhe unë besoj ashtu. Faleminderit shumë, dëshiroj shumë suksese, do të takohemi në projektet e radhës gjithsesi. Faleminderit shumë juve për ftesën, suksese gjithashtu. Jeni çdo herë mirëseardhur. Po vazhdojnë të jeni me Pazita në tribun, do të vazhdojmë të mbesim i tek kultura, kësa radhe do flasim për një shfaqje e cila premierin do të ketë të shtunën. Dhe regjisorin kemi këtu, është kryzotri Ilirian Himaj, dhe shfaqja mban titullin Një burr mes dy grash. Për më shumë detaje do të kuptoni nga biseda që të ta zhvillojmë. Mirë se erdhët, Ilirian. Faleminderit, mirë se gjeta. Realisht jeni regjisor i filmit, por do ta sfidoni vetën në një regji të bërë në shfaqje teatrale. Pse e keni bërë një gjë të tillë? Unë fillimisht kam studiu për pikturë. Jam magjistër i pikturës, më pas kam studiu për film. Gjithashtu jam magjistër i filmit, kam bërë disa filma. Qysh ko më parë janë sjellë do ide që me sa këshin mujtë me qenë të aplikushme në teatër. Pa. Edhe ishte një shansë që unë të aprovoj vetëm edhe në teatër. Është një sfit. Thjesht ishte ideja të matën forcat edhe të bëjmë një test se sa mund të aplikohen ato ide në teatër. Ishte një konkurs për skenën në vogël që u hapë në teatrin kombëtar. Unë aplikova aty me tekstin e Rion Papagjonit, është një autor nga Shqipëria. Teksti vendoset për herë të parë në skenë, si që edhe unë për herë të parë bëjnë një shfaqje në teatr. Edhe titulli i shfaqjes është mjaft tërheqës, Një burr mes dy grash, lënë të mendosh se çfarë përmbajtje ka? Sigurisht është një trik që e ka mendu vetë autori. Është një titull atraktiv, pak përshkruës, për i qëllimshëm. Pak provokues, për i qëllimshëm që të tërhiqet vëmendje edhe tek shikuesit, tek audienca, t'i thojë ata të shohin një dramë që me gjasë sipas tyre mund të jetë komedi, po në këtë rast ne kemi të bëjmë një dramë psikologjike, një dramë të një personazhi, një politikan i ri i cili tenton të ngritet në karrierë. Dhe qatë rrugës sa i hasë në dilema të më thonë nëse duhet të vazhdoj rrugën e ti apo të tërhiqet. Të më thonë, tema është shumë aktuale, besoj që shumë e komunikon shumë mirë, sidomos me Ballkanin, edhe me Kosovën, edhe me regionin, për arsye se është një lloj kulture pak ma ndryshet, bomit në politikë, në rajona dhe të nesë sa në Europë. Dhe kush lunë në këtë shfaqje? Po, në shfaqje ndërpëtojnë... Këtë janë aktorë që i keni përgjithë? Burri është Agron Shala, dërsa lunë të Uta Krasniqe dhe Albolina Kryziu. Këta janë tre aktorë që janë pjese e shfaqjes. Besim Uksmali është asistent regjie. Në këtë rast Besimi ka përvojë më shumë se une në teatër dhe ka ardhë me më asistu, që mos me mlonë me bona i gabim eventual. Kostumet janë nga Samka Ferri. Mjeshtër i dritave është Aslan Hyseni, dhe kështu më radhe kip
Gogja e zgjone e teatrit kombëtar. Është më lehtë të zhvillohet në fakt të realizoj një shfaqje apo një film, se dim që filmi jemi sigurisht më i kushtueshëm, më shumë ekipe dhe tjera. Sigurisht, deri më tash, më kom pas shumë diskutime me kolegë që vinë nga fusha teatrit, se cili është më i vështirë filmi apo teatri. Tash më që i kam provu të dyat, mendoj që filmi është më i vështirë, është më e vështirë të arrijë detë realizimin e një filmit. Edhe në aspektin financiar, edhe në kondicionin artistik, edhe në produksion, filmi është shumë e vështirë se sa një shfaqje teatri. Mund të ketë edhe shfaqje të mëdha që kërkojnë spektakël edhe kërkojnë kohë më të gjatë të provave dhe sfidave artistike, po megjithatë mendoj që prapse prap filmi është më i vështirë se teatri. Dhe sot ka marrë ku gjithë kjo, me që aktorit pas kemi përvoj, besoj që nuk e pasur problem për ju përshtatë rolëve. Ne kemi fillu me 11 shtatorë, kemi fillu me prova, kemi pas ditëve të weekendit, kemi pas pauza, kemi pas një pauzë tjetër për shkaqe teknike të teatrit kombëtar që është dashtë me liru salën për disa ditë. Kemi gjetë hapësira tjera me majtë prova. Se për këtë aktorëve, ata gjithë kanë provojë më shumë se unë në teatrë. Gjithë janë aktorë të dëshmum, tashme. Agroni, Teuta, Albulena, gjithë janë emrat njohur për publikun e Kosovës, si në film, si në teatrë, edhe në televizion. Ndaj ishte një lehtësim për mu, për shkak provojës tyre dhe për shkak profesionalizmit tyre. Sidomos në këtë rast në teatrë ishte një lehtësim i madh, edhe idejët e mia ishin më të aplikueshme, më lehtë të aplikueshme, se sa ndoshta këshin pas me qenë me një ekip tjetër. Po, dhe kushtet në teatr janë të mira dhe si ishe në fakt në atë hapsirë, atë që të vogël duesh të bësh një punë të madhe? Realisht, ne para prakisht jemi konë të informum për hapsirën edhe për vendin ku ka mu vendosë shfaqja. Skena vogël e teatrit nuk është që ofron shumë kushte për me mbri në nivel të lartë estetik, po me gjithatë ne jemi mundu që me pak elemente, me pak drita, me arrit një nivel të kënaqshëm estetik dhe sidomos me apliku ato ide që unë i kom pas dhe me dëshmu pikën time më të fortë në këtë rast që është ana vizuale e shfaqjes. Në qëfar kohë, qëfar termini do të shfaqet shfaqet do tipet? Shfaqet do të japet premier ditën në shtundë, në ora 8, në mbrëmje. Më pas dëshojmë për muajin e ardhshëm kur do të vendosë teatri, menaxhmenti i teatrit, kur do të vendos në repertuar cila ditë. Do t'je vetëm në teatrin kombëtar, apo do të vazhdosh edhe në për qytete nëse ke... Shfaqja është produksion i teatrit kombëtar. Po me qëtatë ne do t'i shqyrtojmë mundësin edhe në për festivale teatrit, edhe në rajon, edhe në Evropë. Gjithashtu të shqyrtojmë mundësin edhe shfaqjen ta televizim në qytetet ndryshme të Kosovës, edhe në Tiranë, me qenë se autori është nga Tirana, është teksti ti i parë që në skenohet, do t'ishte mirë edhe për atë shfaqja t'ipet edhe në Tiranë. Dhe synimet tuaja, cilat janë për t'ja rritur me këtë shfaqje? Synimet e mija janë që fillimisht njerës që më rëthojnë, njerës me cilë punoj, që t'ju a dëshmoj që marrë vesh pak edhe në teatr, dhe ndoshta të vazhdojmë një shfaqje tjetër, të shohim se si do të pritet kjo shfaqje, dhe sa do t'jetë bindë se nivelli im kreativ dhe artistik në teatr, po gjithësësi ndërkohë ne punojmë edhe projekte tjera filmike, disa i kemi edhe në proces që jemi t'u punu në to. Unë falenderoj për ardhjen, besoj që do t'ju përcjellim edhe të shtundën me një material që do t'a transmetojmë të hënën. Faleminderit shumë. Dhe ju dëshiroj punë të mbarë suksese. Faleminderit shumë.